Po, dhe na vështë na kemi shumë sinqert, por... Ti shtë edhe 5 herë për biznesin, do këtë i lënë kërë në vajtë. Jo, me piko, me... O! Cili do këtë mama, si... Ti qëtë në kriministave që i kemi po. Ara, mushi ka qenë bashkë. Albini është shumë ma strikt. Abdulla Hoti ka qenë shumë but, shumë mirë, a i din kuptu e shumë... Abdulla Hoti, but, po bre, e rrune kërë kërë prej, ka shumë e ka që but. Bona! Me, o, jaran e moj, duhet me logari. Po që jaran e moj? Para me ndo ti, që është duket në shteti Kosovës për këtë policë, për këtë dënues. Do më ka dënu, edhe është të jetu këtu, edhe është të marrë rogën prejnë... Edhe ku me ditë që ka bënë halë? Valla, unë me ditë kush është, unë e personalisht shuaj. A i në mush banë ju bërë shenë këtash, që zdo të ju besu më kur aty, ne? Në Europe Union, ata kanë shumë me mësu prej njeve. Sepse ata janë veç të folë për demokraci, a na jemi të jetu demokraci. Na të përjetu demokraci. Po, nëse unë jam me lumëtur në fund të ditës, me punë e cili unë kam bo si deputet, unë e flej ratë. Për një dund, na e japim dhe deputet për i grupë për të ndërës. Kushe ka shkru Besharin gjatë në buzukët? Unë e dishtë ta, po së më kujtuat sot kushe ka shkru. Klap edhe kja zemrë, kjo ka prëllë. Kjo kitër i ka që. Pse së bo baba i Clintonit, kryetar Amerikës po Clintoni. Plus kete në emision, plus në ngutë muzikë, plus kini më shkushpi, hëdë mongi, nafta, benzini.